O shyhret këto më E çka po thonë dal natën? Që tu mbrojt Kosova. E çka po thonë dal natën vjen natën Radoiçiqi, sa po beson ti? Nuk i besoj aty në punë. Jo, më që gjithë gjithkush e ka një farë, e ka një studio mrapa, që e mund ajo studio hini herë, të ta, atë hi, atë hi, atë po hi. Se me bo më hi, takohet me, me policinë e Kosovës, me djemtë e, e Kosovës, tani shko lidhur, ma mirë të po rri qëtu. Të s'pas ka as polic, as kurgjo. Jo, më çfarë polic, po këtu e tu shyhret Zoti e ka bon të na unë. Po. Qëtu, unë po s'flas, edhe mos e harro. Këtu u mbrojt Kosova, këtu. Ta ka mbrojt djemtë e Kosovës, djemtë tonë, policia e Kosovës. Natyrisht, pa Amerikën s'kishë mujtë, edhe pa Anglinë. Me, me Amerikën mbrapa edhe me Anglinë. E me Anglinë, po pikërisht. Edhe e ka çliru qafshën, asat... Po vallaj, po, Janë konë edhe këta ish pushtetarët përpara, po s'e shlirun. Kanë pa bon për me ardhë, ja, ta kom thonë 100 herë, po ta tham apet, për me ardhë këtu, u dufke mi morë, u dufke mi morë një leje prej Radoiçiqit mi ndrru një kabëll të rrymës. E tash ti po vje këtu si zotni në kravat, pi thua muj me hi n'kishë. Po që kjo është? S'ke mujtë përpara. Po jo, kurrë. S'ke djalin e tha pak ma herë që s'mune. A mujna me pytë mi thonë, a ban me hi pak edhe po, me xhiru? Ban aty, pse jo? A mundesh me vetë? Po, mune. Dobar dan! Dobar dan. Kako ste momci? Jel? Hteli smo da vas pitam, ili možemo posjetiti mu manastir, jel ne, nema sad danas? Ne znam, evo sad smo i mi došli sad. Jel? Odlično. Ha? Qa po thotë asani? Po thot, nuk e di, po thot, na vetë sa erdhëm edhe na. Po, a mujna, a mujna me hi? Jo, jo, tha. Po, jo. S'e di, po thotë. Nëse nëse Ne, se me rëndësi është. Nëse i këta për shembull, me vetë për këtë djalin që më herët që tha. Që këtë djalin që më herët. A nema niko u, u manastir thotë. Çfarë po thotë? Nema po thotë. Hvala puno. Izvini. Çfarë po thotë? Jo, tha s'o kërkush. Po, po. Hajde. Vasalil. Vol. Që kjo veni tha më më herët, thash edhe më herët që është pikë strategjike, veç për pikë po, qefit. Po mbyll manastiri. Po. Aty më jav çelën. A, jav çelën, jav çelën? Po, jav çelën. Jav çelën se janë vet. A neve s'na lonë me Po jo, pra. Ta shkojmë xhirojmë bashkë ai veni aty Radoiçiqi ku ul. Po. Tu me Allah ti ka zëp. Jo, vallahi aty s'mundesh me hi se i pek ta tjerët këto. Hajde, hajde, hajde na jetu, e tani po. flasim. Okej, hajde. Hajde. Vasalil, po shkojmë, a? Tash ku po, po shkojmë? Shkojmë. Po s'ke vizitu më Jo, po doni me shku atje, a kem kohë me shku në atje me të kallzu. Te villën që janë marrë atë çiçita? Te villa, po. veç u të rru sonte, naj ditë tjetër. Po. Nëse muj me zonë, po Qështu e ki, që të veni ma i ndishëm, qështu e ki gjithkun. Qëtu është ai veni, ha? Jo, që ky veni, ja po që? Po, po, që ky, po që ky. Qëtu janë konë ata ulë. Ata, po, qëtu. Kamera nëse mundesh me fokusu. Që ky ka veni që janë konë ata ulë, që i thashë. Ta, qëtu. Po, qështu? Po, pikërisht. E po qëtu po mundesh me bo naj farë mini interviste, me dashtë. Ja, s'mundë me bo, vetë e morëm në ato që kjo veni, të po, edhe ditën e mirë. Mbyll, pra. Po. E që ky veni është ata ku kanë ajtë ulë, që? Po, Kamera nëse mundesh me fokusu, A do me shto pas Alili bon? Ja, ja, pa jetëm, jetëm, hajde. Qyre, se s'kem të do, se me konë që, që na qelin derën e shumë, e shumë fotografu shkomin, që ka ka shkomi atë vetë, atë e karrika gjatë. Po, po, po. po. Hajde, të. Zaranesh, pas ka tabela dhe të ura. Dhe atë më në të kësi veni me që i në unën s'ka. Mbuhet. Mbuhet, hec. Ta ka bon, ta ka bon Lubomiri, lirika, po të shkojsh edhe i qetë bëthët se i përshuj. Mësë me koha e këtu, ti e ke po qa po bëne? Policia jonë s'po rujka këto mo? Qa kanë me ru më policia këtu që kanë bo, kanë u shliru në të na unë të konë kriminal sa i zgjonë. Do i ka, i ka, do i ka për... Qa aty? Forca policore mos po. Më të ki, do i ka shtinë burg, do i një këtë në Rusi, do në Serbi. Edhe ditën e mirë, u kry puna. Në qaj po që shumë mledhën, mledhën aty? Ja, së mledhën erdhën me kerr. Po, a hinën mrena? Po, po, Jo. Po, A hinën? Po.